Zgjidhjen e do por për takim ende se ndaumendjen. Kryeministri Albin Kurti nuk ka vendim nëse do të shkojë në takimin me presidentin serb Aleksandar Vučić javës arshme në Bruxelles, për të cilin njoftoi përfaqësuesi i lartë i BE-s Josep Borrell. Njëherë u tha data 22, pastaj u tha data 23, pastaj data sërish 22. Unë do ta diskutoj me ekipin tim dhe me siguri që do t'i japim një përgjigje në fillim të javës arshme. Sipas tij mungon edhe sekuencimi për zbatimin e plotë të marrëveshjes bazë, derisa nuk do që dy pika të kenë prioritet. Nuk mundet që çfarëdo sekuencimi të ketë më shumë se gjysmën dedikuar neneve 70. Kreu ekzekutivit këto komente i bëri kur erdhi për të bërë homazhe për të pagjeturit, tek të cilat ekipi poshtë që priti me lulet që do t'i vendoste u përkujdes edhe për dukjen e Kurtit. Këto ai njoftoi edhe për një kërkesë që u dërgua në Serbi nga kryetari i Komisionit Qeveritar për Personat e Pagjetur, Andin Hoti. I ka shkruar një letër presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić ku kërkon prej tij hapjen e arkivave posaçërisht të dokumentacionit të klasifikuar, por duke u mos u kufuzuar tek ai, të brigadës motorizuar 37, e cila është përgjegjëse për një mëri masakra, sidomos në rajonin e Drenicës. Por këtë nuk kanë marrë ndonjë përgjigje nga Serbia, derisa për të dhënë të tilla në pyetje tjera të gazetarëve që përngut shefi qeveritar. Faleminderit. Vetëse edhe një fotografie i ndau kohën.